Kur hyri Efi në Big Brother, kur i fut, e targetoi Dejan sepse nuk e harronte që ajo e çonë nominim dhe doli jashtë. E kjo është pak e tepërt me thënë drejtë. Dy ditët e para dhe filloi një lum komentesh kundër Efit. Si e shikoni juve këtë antagonizmin? Herë Efi sulon Dejan, pastaj Deja që okay, ja ulë atë pjesën e agresivitetit. Nëse ka, domethënë un Dejan e din edhe Regina edhe Diamanti që kam suportu që në start, sepse Deja unë e njoh Dejan personalisht, e di ç'a natyrë ka, e dija që në Big Brother Deja do tregonte më të mirën e vet. Nuk kisha asnjëherë dyshime, edhe pse kur njerëzit patën atë lumin e komenteve negative, unë gjithmonë kam pas besim te Deja. Për ta kthyer tani me situatën me Efin, do doja dhe po e them në emër të gjithë grupit tim shoqëror dhe atyre ndjekësve të mi, që jemi shumë krenar për mënyrën se si Deja e ka menaxhuar gjithë situatën me Efin. Më ka pëlqyer aq shumë edukata e Dejas, qetësia e Dejas, e gjithë fjalia nga fillimi deri në fund se si Deja u shpreh, domethënë për mua, për mendimin tim, të jesh në një vorbull aq negative aty brenda, në përgjithësi nga lojtarët, nga loja kaq agresive, dhe të jesh aq e qetë, aq e rritur, aq e matur, për mua është një ndër vlerat më të mira që duhet të kenë. Mendoj që ishte kështu. Gjithsesi, unë mendoj që dhe Efi është lojtare shumë e fortë dhe Efi është mendoj që ishte pak e fryrë. Po thoni gjëra jo, do të thotë se jemi sot me Deja. Në moment ajo më përdori ofendime. Jo, gjëra të ndryshme nga kjo të xhirës, ë? Po jo, jo. Efi është nis, domethënë, realisht. Jo, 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 nuk do të ta pasojë. Jo, ideja është, unë do të filloja të analizoja pak. Po. Po ka thënë ja, pastaj anëta. Të gjithë Big Brotherin dhe pastaj Dea, kemi pasur të bëjmë si asnjëherë tjetër me një Big Brother Squid Game, që nuk është një Big Brother normal që ne e shohim kudo. Nisë ka seriali tan shon korean. Kur secili do t'i presi në thojza kokën tjetrit që ta nxjerrë për jashtë, kur secili bërtet me të madhe strategjinë e tij, kur askush nuk është real, do të thënë unë nuk i kuptoj këta banorë. Janë të gjithë në kuadër të lojës? Realisht janë gjithë në kuadër të lojës. Kurse ideja që e vetmja që më ktheu mallin e një Big Brother i normal, që është e sinqert, e edukuar, e matur, dhe në qofë se ka një strategji, është shumë e vështirë për t'ja kuptuar. Dhe kjo është, kjo të bën një lojtare të fort, dhe një lojtare me masa dhe me rregulla. Për mua Dea është nëse Big Brother i dojë. Ma nuk po thosë diçka Angela? Angela Allah. Se bie dakord me Big Brother. Angela Allahçi dhe Ardi. Po. Angela, pse je dakord me Gjiro? Unë jam me të njëjtë mendim me Gjiron sepse Efi erdhi nga jashtë, edhe erdhi me goxha informacione nga jashtë. Që Dea kishte mbi 100 ditë aty brenda. Edhe kishte po. Po Dea, si është në vajzat e tjera, ka pëlqyer forma se si ka pëlqyer. Ka pëlqyer sepse kur Dea nuk ka ofenduar dikë aty brenda. Edhe ka majtë një shëndrim neutral. A i disa qa qëtësie do të kesh gjitha ato njerës që të shajnë dhe të flerasin në tyrë? Edhe Laci ka një mendim kritik nda ideas, po e ka me shumë dashuri. Në fakt, mendoja të ndalje që tek sulmi i Efit nda ideas. Mendoj që ka dy anë medalja. Për mua Dea e fitoi këtë, po themi, betejën që pati me Efin, por në vazhdimësi të lojës mendoj që mund të kishte përfituar më shumë nëse do të hapte një lloj lufte me Efin, do ta zgjonte Dean pak nga ky gjumi që ka qenë këto 3 javët e fundit. Nëse do të kishte lindur një luftë, po themi siç ishte Efi me Oltën, base do të ishte pak më në qendër të vëmendjes dhe Dea pastaj do të besojë. Ai do të shpejtë të hapë një gjirim i gjithë fjalës së Efi. Po, ishte pak më fal, më fal, ishte zgjat. Më fal, pa viktimizuar, viktimizuar në sy të publikut, edhe këtë. Dea po e fitoi. Jo, nuk mendoj. Dea e fitoi, e fitoi. Jo, jo, e fitoi. Pa e foli viktimizuar. Viktimizim, do e çuja pas, s'ka lidhje me viktimizimin. Ajo është shumë e qetë. Duke qenë se kanë mbetur shumë pak ditë, duhet agresivitet. Unë viktimizimin nuk e përdor kështu për qetësi dhe për të trajtuar që ka dashuri. Tani duhet agresivitet. Atëherë ne do bëjmë një ditë një tjetër me që jo, me që neve bëjmë do bëjmë dy momente, se me Arbin kemi pastaj ke pjesa që ne bëjmë vetëm për YouTube ku thuhen gjëra me ato më çuditshme. Atë u ndërprerë me gjëra të bukura. Bëjmë çik Versace në Xhirën, mbyllim pjesën që të shkojë të bëhet gati ai për mos i bjerë me top. Dhe kthehemi këtu për debatet tona. Po çfarë thot Versace gjërat fancë? Hajde.